sot inaugurohet baza aerore e Kuçovës, një investim i qeverisë shqiptare dhe NATO-s. Të dielën përfundoi dhe procesi montimit të dronëve të armatosur Bayraktar, të cilët do të fluturojnë në këtë bazë të re dhe që janë blerë në Turqi. Për Ministrinë e Mbrojtjes, përmirësimi kapaciteteve ushtarake dhe investimet në teknologjinë e mbrojtjes janë dëshmi e përkushtimit të Shqipërisë ndaj sigurisë kombëtare. Kjo bazë, falë investimeve të realizuara në infrastrukturë moderne për avionët luftarak të Aleancës, është e një rëndësie të veçantë, ku nga ekspertët e fushës së aviacionit është konsideruar si syri i NATO-s në Evropë. Gjatë ditës së sotme është parashikuar një program i ngjeshur inaugurimi, ndërsa në ceremoninë përshëndetëse do të marrin pjesë krerët më të lartë të shtetit shqiptar, si dhe përfaqësues të Aleancës së NATO-s. Gjatë ceremonisë do të ketë gjithashtu dhe një spektakël në ajër të fluturimit të avionëve. Për këtë bazë nga NATO janë të investuara afërsisht 50 milion euro, dhe më shumë se 5 milion euro janë investuar nga qeveria shqiptare.